Nis pastrimi dhe zgjerimi i lumit Gjanica në Fier, ndërhyrja në këtë lum pritet të ulë ndjeshëm mundësitë për mbytjeve të shtëpive dhe bizneseve. Kryebashkiaku i Fierit Armando Subashi ka ndjekur nga afër fillimet e këtij projekti, ndërkohë që ka pohuar se pas përfundimin të fazës së parë që është nga gryk derdhja e Gjanicës deri në orën e sheqit, do të niset edhe faza e dytë. Kur arrim të shikojmë në ç'gjendje është ka ndisur këtu, besoj që është shumë e lehtë për të kuptuar pse ka ndodhur përmbytjet gjithmonë më shumë çdo vit, nga 10 nga 15 herë në vit. Mendojmë që me këto punime që kemi filluar këtu, pasi këtu jemi shumë afër grykderdhjes së lumit Gjanica dhe bashkimit me lumin Seman, prandaj kemi filluar që këtu. Mendojmë që në radhë parë do të shmangim përmbytjet që kanë ndodhur në gjithë këto vite dhe sigurisht pastaj kjo do të jetë si një trampolin, si një fazë e parë për të vazhduar me gjithë atë projekt të madh dhe ambicioz që ne kemi për lumin Gjanica. Disa javë më parë në Fier ran në rreth 130 mm shi, duke bërë që lumi Gjanicës të dalë nga shtrati duke përmbytur 550 banesa dhe 170 biznese.